Mirë, ku jemi sërish drejt për drejt, ora 7:45 minuta, jemi gjithmonë këtu në Dita Jonë në ekranin e Radio CNN. Dhe na bashkohet Luela Myftari si përherë si çdo tente për të folur për kulturën dhe të rejat më të fundit. Mirëmëngjes Luela. Mirëmëngjes. Ai që nuk duhet në ekran është që Luela ka një valizhe gati për të nisur mbas programit dhe di që po u thon edhe po zbulon. Po punë natyrisht, le ta shpjegojmë këtë sepse ke zbuluar shumë dhe na ke treguar shumë për vende mjaft interesante. Kësaj vere po. Në fund do na zbulosh se ku do të shkosh. Në fund na i tregon ato. Fillon me Zafestin pra, është festivali i përvitshëm drejtori i cilit është Blashan Cata, e kemi parë edhe në rrjetet sociale se gjithçka po bëhet gati edhe për këtë edicion, por ka ndryshime apo jo Luela? Po, ka ndryshime që po themi në vendonin që do të marrë Zafest këtë vit, nuk do të jetë më në thet, ashtu sikur se ka ndodhur në katër edicionet e para, pas një viti pushim për shkak të pandemisë ose po themi një vit online për shkak të pandemisë, Zafest rikthehet në edicionin e 5, por këtë herë në Shkodër. Do të jetë në Shirok, në qytetin e Shkodrës, por edhe ditën e fundit tek Kalaja e Shkodrës, Kalaja e Rozafatit. Ashtu siç dihet, Zafest është një festival i cili i jep rëndësi kulturës, i jep rëndësi po themi elementeve të traditës, të muzikës që jehon ato anë dhe Blashen Cata ka zgjedhur Shkodrën këtë radhë. Jo krejtësisht po themi e pa parashikueshme nga ana e Blashentit për sa kohë Blashenti është i lidhur me vendindjen e tij dhe pa diskutim që ka një marrëdhënie të shkëlqyer me legjendat, me mitet, me rrëfenjat, me humorin e Shkodrës, po edhe me artin që bëhet aty. Sigurisht që Zafest në këto 3 ditë do të sjellë artistë ashtu sikurse ka sjell edhe herët e tjera artistë të cilët interpretojnë kryesisht në vende të ndryshme të botës, kryesisht në skenat europiane, për të ardhur pastaj edhe në Shqipëri. Josif Gjipali është një prej tyre. Ne shohim në ekran Josifin, po. Arben Bajraktaraj është zëri në fakt i festës për disa vite, është ai që rrëfen interpreton legjendat edhe po themi ndonjëherë për rallat, mitet që vetë aktori në ditë të tëra pune përpiqet t'i mbledhë edhe nga vetë banorët e zonave përreth, ashtu sikur se ka bërë në Theth me rrëfimet e më të vjetërve, kështu ka bërë edhe në Shkodër. Në fakt ka përzgjedhur që t'interpretoj edhe këtë herë disa gjëra pikante, jo vetëm për Kalan e Rozafatit që ne e njohim si një legjendë shumë të bukur shqiptare. Është Gentja Ndoda, po? Edhe, falë. Gentja Ndoda është një nga emrat më të mirë, po themi, të koreografisë dhe të baletit në botën europiane. Është një nga emrat që me shumë kënaqësi besoj që do ta ndjekim, sidomos natën e fundit të Zafest, e cila do të zhvillohet më 31 korrik në Kalan e Shkodrës, aty ku do të jetë bashkë me artistin, balerinën dhe koreografin, do të jetë edhe John Tears, një artist i cili vjen posaçërisht për këtë mbrëmje dhe për të performuar aty këngë shqiptare, sigurisht bashkuar me këngët po themi pjesëve të tij të krijuara prej tij apo të kënduara në skenat europiane. Por ajo që është interesante është që John Tears do të këndojë shqip edhe në Kalan e Shkodrës dhe për Zafest do duhet blim bileta vetëm për ditën e fundit, pasi aktivitetet e tjera do të jenë falas. Ajo që Nisa Tosha ishte që Zafest këtë ka kombinim për ata që e njohin më pak, që kombinon pra edhe legjendat, rrëfenjat, prallat, siç ti i përmende, të zonave të ndryshme dhe është një atmosferë rreth zjarrit, pra është ideja që të krijosh atë mënyrë të trashëguarit të njohurisë të legjendave që ishte brez mbas brezi, po e rikrijuar aty duke thurur bashkë me muzikën është diçka shumë interesante. Ndaj quhet Zafest, ndoshta për të dhënë za pikërisht atyre që neve i kemi fshehur her pas here ose nuk i dëgjojmë shpesh në përditshmërinë tonë. Ndodh që pikërisht prej tyre ose prej këtyre rrëfimeve shumë të këndshme që vijnë nga më të motshmit e atyre zonave, ne pikërisht të nxjerrim mësime më të mëdha apo të kuptojmë se si kanë jetuar dikur shqiptarët, duke imituar kështu odat e vjetra të burrave, po tashmë të burra dhe të grave së bashku, sepse kohët kanë ndryshuar, atë zjarin si që të ti blendi, por edhe interpretime që vinë me një zëtë shkëllqyër pa diskutim të Arben Bajraktaraj. Pra, është një ndërthurje Zafest midis
trashëgimisë gojore, pra legjendave që ne kemi trashëguar brez pas brezi, po ashtu nga ana tjetër, edhe të muzikës së mirë, por tashmë edhe të baletit, të lëvizjeve koreografike, që sigurisht edhe këtë vit do t'i flasin kulturës shqiptare, pra elementeve të folklorit të cilat do të vinë të rimara në Shkodër për 3 ditë, 29-30 dhe 31 korrik. Shumë mirë, dhe një mundësi e mirë dhe për qytetin e Shkodrës për të tërhequr pse jo edhe turistë gjatë kësaj periudhe. Por le të kthehemi në kryeqytet dhe të flasim pak sa të për teatrin në Shëtitës apo jo. Kiqë Londo, regjisori me sa duket rikthehet në skenë me çfarë? Nuk vonon shumë në fakt, nuk ka ndodhur që të vonon të kaj shumë Kiqë Londo si regjizor tashmë, me një shfaqje të përgatitur posaçërisht për publikun e Tiranës, po që kryesisht do të lëviz dhe në rrethe, sepse teatri i Kiqë Londos në këtë rast është teatri Shëtitës Çajupi, kështu e ka quajtur trupën e tij, apo është përpjekur që të risjell apo të sjell komedi edhe shfaqje të reja, por në të gjithë rrethet apo në të gjitha rrethet që kanë teatro përkatësisht në Shqipëri. Do të nisë në Tiranë në një teatr veror. Teatr veror pranë Universitetit të Arteve, është një kënd mjaft i vogël, disa e njohin si amfiteatri, po është mirë të themi teatri veror sepse është ka formën e një teatri veror. Do të vendoset aty një shfaqje që është një komedi interesante që më shumë se komedi i flet ndërgjegjes njerëzore, quhet duke mësuar ritën, duke edukuar ritën, një komedi e cila vjen nga autor angleze që pa diskutimi flet shoqërisë shqiptare. Në fakt fabula është e thjeshtë, është një pedagog i cili bie në dashuri me një studenten e tij, por vetë studentja bjen në dashuri me letërsinë, me artin, me gjërat e bukura, me ato që dëshiron vërtet të mësoj pikërisht kjo studente nga pedagogu. Megjithatë, midis moralit, komedis edhe mësimeve shumë të mira, do duhet ndjekim pikërisht këtë komedi angleze të sjell nga Kiqë Londo. Dhe pash në skenë me Xhelilin, me Laura, me Xhelilin dhe Laura Nezha janë dy aktorët që do të ngjiten pikërisht në skenën e vogël apo verore të Universitetit të Tiranës, të Arteve, sigurisht. Po themi ajo është vetëm skenë që mbetet e hapur edhe në kushtet disit përhapjes së Covidit, të vazhdojnë ende të mbeten teatrot edhe shfaqjet, një alternativë mirë për t'u vënë në eksterior, pra në ambientet jashtë. 30 dhe 31 korrik. Nuk rrezikohet askush. Edukimi i rritës nga trupa Çajupi, pra në Teatrin Veror, si shtie quajt atje, na ka mbetur ende për të folur për panairin e 20 të librit në Urqin. Do të shkosh? Do të shkoj. Sa ke qenë deri tani në panairin e librit në Urqin? Duhet kem qenë 3 vitet e fundit po, ndërsa, po themi si gazetare që e kam ndjekur regullisht, ndërsa dy herë të tjera, jo si gazetare, por si dashamirëse e librit, po sigurisht shfrytëzohet, sepse vera, koha, periuda është shumë e mirë në mënyrë që në Ulqin të gjesh edhe libra shqip. Nuk ndodh gjatë gjithë vitit blendi që aty të ketë një librari shqiptare, domethënë me libra shqip, një bibliotekë, një kinema, e cila të flasë shqip, apo të jehoj shqip. Dhe vera është e vetmja alternativë ku mund të gjesh shqiptarë të cilët vinë nga e gjithë bota, nga kudo ku emigrojnë dhe që zgjidhin Ulqinin si një destinacion për të pushuar disa ditë. E pikërisht panairët e librave, edicionet që janë bërë gjatë gjithë tyre kohëve, 20 vite tashmë, janë bërë pikërisht në këtë periudhë në mënyrë që të rreqin edhe sa më shumë shqiptar, në mënyrë që librat për fëmijë të blihen edhe të shijohen edhe nga më të vegjëlit që jetojnë në emigracion edhe që do duhet të mbajnë lidhje me gjuhën shqipe, por njëkohësisht edhe për ata njerëz që jetojnë aty edhe për gjatë gjithë vitit nuk mundet të lexojnë në shqip apo të kenë mundësi që të blejnë pikërisht në qytetin e Ulqinit. Do duhet të zbresin deri në Shkodër ndoshta për të marrë një libër të mirë apo titujt e rinj që kanë dalë dhe të lexojnë, të mbajnë pikërisht të lidhje me kulturën shqiptare. Megjithatë, pra dashamirët mundet që ta përdorin, po themi këtë fund korriku për të furnizuar me libra atje, e shquan një problem atje, e kuptoj në sensin gazares, pra që po thuaj që nuk ka një librari shqipe në Ulqin, nuk ka një mënyrë për ta patur zërin shqip, shfaqjet shqipe gjatë gjithë kohës, çuditshëm, por të paktën është ky panair, pra që e çon librin në shqip atje.
Po, dhe për më tepër ka disa evente të cilat marrin jetë në fakt, jo vetëm në shëtitorin e Ulqinit, ku zhvillohet panajiri dhe ku vendosen stendat, por gjithashtu edhe në Kalan e Ulqinit, që është një kala e mrekullueshme ku do duhet të kemi takime ashtu sikurse edhe dy vitet e fundit me shkrimtar, autor, përkthyes të cilët për publikun aty kthehen në takime shumë domethënëse. Sepse nuk ndodh shpesh që të takosh shkrimtarin e tënd të preferuar apo po themi një përkthyes apo të bësh një bisedë letrare në Ulqin. Kështu që është edhe si një fest për ata që jetojnë aty, por edhe për ata që vinë pikërisht për librin apo qoftë edhe për pushimet verore. Do të jetë edhe kjo në datat 29, 30 dhe 31 korrik. Besoj edhe gjatë datës 1 dhe 2 gusht, ndodh shpesh që libri të zjas shëtitjen e tij në Ulqin, edhe besoj se do të ndodhë sërish. 20 vite janë shumë, mua më duket tashmë, madje do t'a pyesim organizatorë se si ka qenë kjo përvojë, po themi në fillime, pa diskutim jo e thjeshtë, por tashmë është një panajir i pjekur, po themi, një panajir i cili do duhet kishte 21 vite, po për shkak të pandemisë nuk është zhvilluar vitin e shkuar. Festojmë 20 vite me librin Shqip në Ulqin. Mirë, dhe kthehemi tek ajo ku e nisëm, pra valixha gati, menjëherë për të shkuar në Malsinë e Vufe, apo çfarë të pret aty dhe pse të ngacmoi pikërisht kjo zonë? Në fakt aty, më njëherë pas Ulqinit do të ftojmë në Vutaj. Në Vutaj në fakt është një festival të cilin na më ndihmo pak gjeografikisht, të lutem fillimisht. Ku jemi? Jemi në Maltezi, mbetemi në Maltezi pra, pas Ulqinit. Pra, Malsinë e Madhe të Shqipërisë. Në Malsinë e Madhe, por trevat e Plavës, Gucis. Mund të themi që jemi rreth Plavës dhe Gucis, aty ku ka shumë shqiptar, ku është një zonë e cila flitet kryesisht shqip, ku kalimi më së shumti bëhet nga ana e Shkodrës, kur kalon Vermoshin, Tamarën edhe pjesën e Kelmendit, po themi edhe kalon drejt Plavës dhe Gucis, mbërrin më pas në Vuthaj. Në Vuthaj ka mësuar që bëhet një festival shumë i rëndësishëm kulturor, të cilin në fakt si informacione kam zbuluar gjatë kohës që kam qenë në zonën e Kelmendit dy javë më parë për të regjistruar aty. Në fakt aty kam zbuluar që ky festival zhvillohet çdo vit. Dhe është një festival i cili mbret të gjithë emigrantët, të cilët janë jashtë dhe që jehon me muzikën e atij vendi, me traditat e atij vendi, me ushqimet, po pa diskutim edhe një fest gati-gati që duket sikur i bashkon pa ndonjë institucion shumë të madh këta njerëz. Dhe ndonjëherë festat që i bëjnë vetë banorët, që nuk kanë nevojë për institucione apo për një thirrje, në mënyrë që ata të bashkohen, duken më të bukura, duket joshse. Unë do të shkoj ta vizitoj këtë vend, sigurisht që do të kemi një reportazh kur unë të kthehem. Besoj një mrekulli tjetër e natyrës, ashtu si kurse është pjesa Kaliqenat e lartë, është shumë bukur. Vermoshit apo e Kelmendit, pritet që ta zbuloj këtë gjë. Unë do të shkoj për festivalin, por pa diskutim aty mund gjej edhe mendje të ndritura, siç është Recep Qosja, sepse është vendi ku është rritur pikërisht ky mendimtar dhe erudit. Shpresoj shumë që ta takoj edhe të kem edhe me të një bisedë mjaft interesante. Shumë mirë, do të jesh me fat. U bë disa ta herë që ne mbyllim programin duke thënë udhëtimbar, po. Edhe punë të mbarë. Edhe faleminderit Luila që ishe me ne gjatë këtij sezoni, është takimi ynë i fundit për këtë sezon, duke qenë se është dhe java e fundit, natyrisht që jemi në shtator me të tjera lajme të kulturës. Për mua ka qenë kënaqësi e veçantë, ndonë se ka qenë një vit i vështirë dhe ndonjëherë kemi pasur shumë informacione për kulturën, ja kemi dalë që ta ndriçojmë pak me kulturë edhe mëngjeset e sërinteve. Ja ke dalë, Luila. Faleminderit juve për mundësinë.